Për shëndetje në zënës të dashur, njësim për sot do të afilojmë me një thënje. Ta të gjojmë. Fëmi i shëndetshëm do të thotë fëmi i ljumëtur. Qëpa në të vërtit dëshiron të thotë kjo? Andoshta që të jemi të ljumëtur, a duhet së pari të dimë se si të jemi të shëndetshëm? Pa dyshim që po. Pra kur jemi fëmi të shëndetshëm? Gjithmonë fëmi të shëndetshëm jemi atëherë kur pastrojmë duart rregullisht, kur pastrojmë dhëmbët rregullisht, kur pim ujë sa më shpesh, kur ham fruta, kur luajmë dhe bëjmë ushtrime, kur flem mjaftueshëm, kur ham perime, dhe po ashtu kur e duam njëri tjetrin. Tani, do të ndalemi të diçka që veç e përmendëm dhe pa të cilën as nuk mund të jetojmë, e që është vetë ushqimi ynë. Pra, cilat janë ushqimet që na mbajnë të shëndetshëm? Ushqimet që na mbajnë të shëndetshëm janë frutat dhe perimet. Si frutat, ashtu edhe perimet, janë shumë të rëndësishme për ne. Janë të rëndësishme sepse përmbajnë shumë vitamina. Mirë po, nuk duhet të harrojmë asnjëherë që para se t'i ham ato ose para se t'i përdorim, duhet të kujdesemi për higjienën e tyre. E të kujdesemi për higjienën e tyre, do të thotë se ato duhet t'i pastrojmë mirë e mirë. Po pse duhet t'i pastrojmë? Duhet t'i pastrojmë sepse në to gjenden shumë e shumë mikrobe të ndryshme, të cilat nuk shihen fare me sy. Mirë po ne, mendimin e ujit, arrim që t'i eliminojmë ato. Atëherë, pse frutat janë të shëndetshme? Frutat janë të shëndetshme sepse kanë shumë vitamina, sepse na ndihmojnë që të mos sëmuremi, sepse na bëjnë të ndihemi mirë, dhe se janë shumë të shijshme.